Të nderuar banor të Forinës, me lejoni që u përshëndes për këte mikpritje kaq të mirë që na bët me rastin e zgjedhjeve lokale. Të nderuar Forinas, me lejoni që në emrin tim edhe në emrin e juaj t'i dëshirojmë një mirëseardhje Zotit Ali Ahmeti, kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim. E dashur rini, të nderuar hoxhallar, Bashkimi Demokratik për Integrim ka histori të gjatë. Bashkimi Demokratik për Integrim s'është i partit tjera. Bashkimi Demokratik në krye me kryetarin ton mban përgjithësi të madhe. Bashkimi Demokratik për Integrim, pas vitit 2002, pas i erdhi në qeverisjen qendrore, filloi një histori e re për poplin shqiptar në Maqedoni, se Bashkimi Demokratik për Integrim i solli tre gjërat të cilat shpirtërisht i donë çdo shqiptar dhe çdo qytetar në Maqedoni. Solli lirin, barazin dhe drejtsin në mesin e shqiptarve dhe gjithve qytetarve në Maqedoni. Prej vitit 2002, filluan të ndryshojnë vendbanimet shqiptare se qeveritarët tanë, prej ditën e parë që erdhen në kryet të qeverisë, filluan që të investojnë në tokat shqiptare që ishin lënë në harres. Por ndryshimi më i madh filloi në vitin 2005, kur djemt e Bashkimit Demokratik për Integrim u votuan nga ju dhe i muarën në duart e tyre komunat e veta. Dhe atëherën, shqiptarët e panë se çfarë roli dhe rëndësi kanë komunat dhe çka mund të bëjnë kryetarët e komunave për qytetarët e vetë. Dhe kthehemi te komuna jonë. Komuna e Gostivarit nuk është ndonjë komunë shkeleshko. Është një komunë e madhe, mund themi një prej komunave më të mëdha në Republikë. Prej vitit 2005, ndryshimet i filloi Bashkimi Demokratik për Integrim. Deri atëherën, qytetarët nuk dinin se çka është komuna. Na bëm shumë punë, realizuam shumë punë, jo vetëm në Forinën e dashur të juaj, por në gjithë komunën e Gostivarit. Dhe gjitha punët të cilët i bëm në interes të qytetarëve të Gostivarit. Të nderuar të pranishëm, unë nuk jam person i panjohur për ju. Ju mua më njini gjithë dhe unë nuk vi këtu për të afirmuar vetveten se kush jam unë. Ju e dini që unë kam punuar 20 vjetë profesor, nga unë kanë dalë kuadra të mira, të cilët sot punojnë në interes të komunës, në interes të kombit të vetë. Kam qenë deputet, kemi sjellur ligje të rëndësishme në interes të qytetarëve shqiptar. Vetëm një ligj do ta përmendim, mos e harrojmë. Zyrtarizuam Universitetin Shtetëror të Tetovës. E sot Universiteti Shtetëror i Tetovës ka ndërtesën më të bukur dhe më të mirë si universitet publik në krahasim me Tiranën dhe Prishtinën. Në vitin 2009 ndodhi ashtu siç dëshironin qytetarët tanë. Unë nuk jam i dhruar për shkak se mbas meje qëndron kryetari ynë, Zoti Ali Ahmeti, dhe në dëshprimin tem që gjoja se jam dëshpruar, më thiri që të punoj në kabinetin e ti. Dhe më tha, 2-3 fjalë, nevzat, mos u mërzit, se 4 vjetë shkojnë si 4 ditë. Fjalet e rënda që i tha atëherën kryetari aktual, do t'i merë era, se veprat e tua, tha, se kush nuk do t'i fshije, veprat e tua qytetarët do t'i vlerësojnë mbas 4 viteve. Veprat tona të nderuar banorët e Forinës u vlerësuan mbas 2 vjetësh. Dhe në vitin 2011, në zgjedhjet parlamentare fitoi Bashkimi Demokratik për Integrim në Gostivar. Se veprat, ashtu si që tha kryetari jon, nuk u fshitën, se i shqyqonjin edhe i shkilnin edhe
i shfrytëzonin të gjitha të mirat që u solli Bashkimi Demokratik për Integrim në periudhën prej vitit 2005-2009 në komunën e tyre gjithë qytetarëve të Gostivarit dhe të Forinës. Dhe atëherën solli vendim dhe u bëna ministër i veçeverisjes lokale. U bëna pjesë përbërës të kabinetit qeveritar. Dhe kam punuar afër 2 vjetë në interes të qytetarve të vendit dhe në interes të qytetarve të Gostivarit. Por si minister, ashtu si që na kshilon dhe na uzon kryetari ynë, më tha në vzat do t'i vizitojsh të gjitha komunat dhe do të bësh shmos që t'ju ndimojsh, po dhe mos të harojsh komunën tënde dhe ashtu veprova. 2-3 herë me shkrim kam kërkuar që të bëj takim, të vitë të vizitoj komunën, jo për kryetarin e komunës, por për qytetarët e Gostivarit, edhe të bisedojmë së bashku që projektet e cilët nuk kanë pas mundësi t'i realizojmë bashk me Ministrinë e Qeverisjes Lokale dhe bashk me Kabinetin Qeveritar. Ai këtu për para jush, prandaj e them, del edhe mashtron. Unë nuk jam prej atyre që mashtroj, thotë se nuk kanë investuar dhe nuk ka pasur përkraje. Gjithnjë kemi munduar që t'i ndihmojmë edhe t'i japim përkraje, jo për atë, se komuna nuk është aty. Komuna, asë aty, asë emja, komuna është gjithve qytetarve, por nuk pranonte dhe ngeli komuna e Gostivarit, komun më izoluar dhe lirish mund t'ju them, komuna e Gostivarit tash, në bazë të hulumtimeve që bën, ka ngelun komuna më mbrapambetur dhe me një ekonomi shumë pak të zhvilluar. Kurse, tash, unë nuk pata dëshirë që të jem kandidat për kryetar, por në pas 4 vjetë filluan qytetarët që të shohin krahasimet dhe të bëjnë dallimet në mes punëve që i kemi bërë na në mandatin tonë dhe punëve të cilat i ka bërë ai në mandatin që është duke përfunduar. Krahasimi është shumë i madh, si nata me ditën. Dëshira jemi thash se nuk ishte që unë të kandidohem, por ishte kërkesa e shumicës së qytetarëve të Gostivarit, që të kthehemi dhe përsëri të punojmë në interes të qytetarëve të Gostivarit, ashtu siç dëshirojnë qytetarët e Gostivarit. Ju e keni ndëgjuar edhe këtu te ju, po edhe në përtubime tjera. Ai nuk del përpara qytetarëve dhe thotë se çka ka bërë për 4 vitet e shkuara. Paj vetëm mirët, me ca pralla, me shpifje, me ofendime, që si duron as qili, as toka. Na nuk do mirëmi me ate. Na nuk do mirëmi me ate. Na nuk vim që në kryet e komunës që mirëmi me ate. Ai ka bë, sa ka bë. Por nuk i takon të thote fjalë ofenduese, po le thote se çka ka bërë për qytetarët e Forinës dhe çka ka bërë në përgjithësi për qytetarët në komunën e Gostivarit. Na këtu vim me programin tonë. Na kemi bërë program në formë të shkruar. Kurse ai që ka bërë programin e vetë, 2005-2009, shumë shpejt ju do të keni në duart e juaj. Pre ati programi të nderuar banor të Forinës nuk është realizuar asgjë. Na, gjatë mandatit tonë, kemi bërë ndërtimin e shkollave, halave sportive, kemi bërë kilometra kanalizim për ujrat e zeza, kemi bërë kilometra rrugë moderne që edhe sot e kësaj ditë mburën qytetarët e Gostivarit. Zhvilluam arsimin. Njëjtën gjë do ta bëjmë edhe në mandatin e ardhshëm. Në mandatin e ardhshëm ju e dini se si qytet Gostivari ka problemin e vet. Problemi kryesor i qytetarëve të Gostivarit është se ato nuk pinë ujë të pastër. Dhe na e kemi marrur si obligim, unë si kryetar, në mbështetjen e qeveritarëve që i kemi në kabinetin qeveritar, këtu e kam zëvend kryeministrin, zoti Musa Xhaferin, e kam ministrin e juaj të mbrojtjes, zotin Talat Xhaferin, e kam koordinatorin e grupit parlamentar dhe gjithë deputetet, gjithë drejtorët në gjithë institucionet që ndrojnë mbas nesh dhe garancion më ka dhënë edhe zëvend kryeministri, edhe ministri i ekologjisë më ka thënë, në vëzat lirish garantoju
se qytetarët e Gostivarit deri në fund të vitit 2013 të gjithë në përshpite tyre do të kjenë ujtë e pastër dhe do të kujdesimi për shëndetin e tyre. Do të bëjmë ndryshime të mëdhaja në urbanizëm. Në urbanizëm kemi bërë shumë ndryshime në mandatin e partimin. Sollëm planin general, planet detale. Kurse tash, në këte mandat, ju e dini banor të Forinës, se në përfshatra duhet të kemi plan urbanistik për çdo fshat. Për 4 vjetë të shkuar, asë një plan urbanistik për asë një fshat nuk është bërë. Për Çegranin, Forinën, Balindolin, Bajnicën, Zdunjen, Turçanin, Llakavicën. Ku qëndron rëndësia e planit urbanistik në përfshatra? Rëndësia e planit urbanistik në përfshatra që kam biseduar me banorë të fshatit Forin është shumë e madhe. Se kur fshati ka plan urbanistik, atëherën kompania e vënës është obliguar që mbrenda 7 ditëve t'ja bëje kyçen e rrymës elektrike çdo shtëpie. Edhe atë me një çmim shumë të voliçëm, 30.000 dinar. Kurse kur nuk ka plan urbanistik për fshatin, atëherën kompania e EVN-s nuk është obliguar dhe qytetari është obliguar që të paguje 4 fish për të bërë kyçen e rrymës elektrike dhe duhet shkone atje të rrinë mbas derës të aluse. Na, prej ditën e parë që do vim, bashk me bashkëpunëtorët e mi, na do të bëjmë miratimin e planeve urbanistike për çdo fshat, por edhe për fshatin e juaj këtu në Forinë. Unë nuk do flasë për punët që kemi bërë. Na kemi bërë shumë punë, por atë, ja këshu shpesh që vim edhe bëjmë tubime, edhe Forinës na presin gjithë një mirë. Na, bashku me kabinetin qeveritar, e marim për obligim, bashkë me mu si kryetar të arshëm të komunës të Gostivarit, që Forinës dhe rinis të Forinës, banorve të Forinës, që ndërtojmë hallën sportive se ju e meritoni. Besoni, që në mandatin ton jëmë bërë halla sportive, kemi nisur, në mandatin që është duke shkuar e kryetarit aktual, ende një salë sportive nuk ka bërë për asë një shkollë, edhe unë nuk e di ai qka ka bërë, duhet i thote vetë që qka ka bërë. Na, kemi bërë edhe në mandatin e shkuar, kur ka qenë shumë më vështirë, kur se tash, na kemi edhe përvojen e qeverisjes lokale, kemi edhe përvojen e qeverisjes qendrore. Prandaj, unë tu kam dalë për para jush që ju të shfrydzoni përvojat e mija dhe unë nuk vit që të mirem me thashet theme, nuk vit që të mirem me ofendime, nuk vit që ti ofendoj qytetarët për punën që se ka bërë kryetari shkuar, për premtime që të cilët nuk i ka realizuar, për unë këtu vi për para jush dhe ju garantoj se në mandatin e arshëm, na do t'ja kthejmë krenarinë Gostivarit, do t'a bëjmë zhvillimin ekonomik të Gostivarit dhe do t'a bëjmë Gostivarin ashtu si që kemi bërë në vitin 2005 që ka qenun komuna më e njohur në Republikë, për sëri komuna e Gostivarit dhe qytetarit e Gostivarit do t'jenë numër 1 në Republikën e Maqedonisë. Faleminderit.